Kur nuk e kam djerë vetën më kejtë sa në këtë seancë. Është një seancë pështirë, një seancë e turpshme, një seancë në cilën ne në qofë se do të kemi grimcën më të vogël përgjësis, duhet ndërpresim kalendarin dhe të meremi thelpsish me këtë qështje. Ajo që ka ndodhur në Korçë dhe që duhet falenderoj median që e transmitoj, është vërtet një gjë shumë e rëndë, por nuk është kaq. Problemi është shumë i madh. Se sa 20.000 lekë ju dhanë studentëve në Korçë. Problemi është kthyer në sistem. Dhe nëse ne duam realisht të merrem me këtë punë, duhet të kuptojmë se çfarë po ndodh. Çfarë ndodhi mbas Korçës? Reagimi ynë është i pritshëm, është normal, ne jemi opozitë. Dhe nuk mund të pranojmë që të shikojmë enturazhin e pushtetit me para në dorë duke bler vota. Në qovë se nuk bëjmë dot këtë reagim, ne nuk meritojmë të jemi këtu fare. Detyra jonë është pikërisht kjo. Por ambaron detyra jonë këtu. Dhe ambaron detyra juaj tek mbrojtja. E prisja dhe reagimin e Partisë Socialiste që do të gjente një skuzë për dalë nga kjo që i ndodhi duke thënë që po paguanim autobusin. Po nga ana tjetër duhet i drejtohem shumë deputetëve të djathtë të majtë gjithkujt. Ka shumë njerëz për cilët u kam konsiderat, pavarësisht se nuk i besoj politikisht apo nuk i pranoj politikisht, por kam konsiderat të pamje njerëzore. A do të merremi ne me këtë problem? Apo do të vazhdojmë bëjmë sikur nuk shikojmë? Në fakt ajo që ndodh është e tmerrshme. Në qoftë se kthehemi mbrapa në vitin 91 dhe 92, kur janë bërë zgjedhje para pluralistëve në këtë vend, nuk është paguar askush, nuk është harxuar as 100 darkë vetme. As nga kandidatët, as nga komisionerët, as nga askush. Pse? Sepse njerëzit kishin një zemër, kishin një moral dhe kishin një shpirt, vinin dhe e bënin diçka me dëshirë. Si tanët, si tuajt. Çfarë ndodhi më vonë? Më vonë filloi të paguajmë komisionerët. Më pas filluam të paguajmë makinat për të cilat njerëzit votojnë. Më pas filluam dhe zotria e di shumë mirë, zotria që është zëvendës kryeministër, të paguajmë shtresat e marginalizuara që t'ju marrim votat. Më pas e çuam më tutje. Pse të lodhemi dhe të paguajmë makina, zgjedhës që t'vinë votojnë, komisioner, drejtë qytetani, bien drejt, paguajmë zgjedhës. Ky është i treg ofertë kërkesë. Paguajmë zgjedhësit direkt. Dhe kjo është demokracia direkte. Po kjo nuk është demokracia direkte e vullnetit njerëzve, po është demokracia direkte e xhepave. Dhe kjo nuk është demokracia për cilën kanë nevojë shqiptarët. E quam pas më tutje, dhe ne të gjithë bëjmë si kur arrojmë këtë gjë. Deri te shkëmbimi i deputetëve, nisi nano, në parlamentin 2001-shit, e vazhduam ne, kur do zgjidhim presidentin 2007-ën. Dhe bëjmë prapë si kur se shikojmë këtë gjë. E nisi nano, e perfekcionoi LSI-a, por jo vetëm. Edhe partit tjera të vogla në koalicion me ju apo në koalicion me ne. Ne bëmë sikur se pamë në të PD-s. Bëmë sikur se pamë që pëndoste. Dhe vim sot në Korçë. Por për para kemi qenë 23 qëshorë, nuk ka pasur gjë më të turpshme, më të fliqur, se sa fushare 23 qëshorit. Shkonim në përzona, ande dhe këte, dhe thonim, kemi bërë këtë punë, kemi këtë projekt. Dhe përgjigja që na vinte ishte, ky ka dhe 20, ky 30, ky 40, ky 50, sa e pëti. Një përgjigje cilës nuk i përgjigjemi dot. Një përgjigje që ne ja detyrojmë qytetarëve shqiptarë. Dhe qofse duam seriozisht merrem me këtë problem, duhet fillojmë të merremi që sot. Nuk mund fusim kokën në rërë si struci dhe thjesht themi, fajn e ka pësoja, sigurisht që ju e keni fajn për atë që keni bërë në Korçë. Nuk ka asnjë dyshim. Dhe jeni përgjegjës moralisht një në radhë parë përpara njerëzve. Sigurisht që kemi ne faj që kemi bërë sikur se kemi parë këtë fenomen, kur e bënim partitë në koalicion me ne. Do merrem me këtë çështje, por nëse duam realisht merrem me këtë çështje dhe të japim një përgjigje, duhet ndaj mendje që në këtë parlament disa do të jenë deputet dhe të tjerët duhet lënë karriget. Sepse nuk mundet që në këtë sallë parlamentit të vazhdojnë të bashkëjetojnë të patrazuar deputetët dhe blerësit. Kjo sallë ka vend për një kategori, ose për deputetët ose për blerësit, këto dy apale tu nuk mund të rindot. Doni të merremi, atë të merrim që sot.